Tani nuk është bërë asgjë. Çfarë ndodh me këtë? Kemi nisma e Sali Berishës është propozuar dje, është pak a shumë e ngjashme me nismën e lustracionit të vitit 2008, e cila është urrëzuar nga gjykata kushtetuese për arsye se nuk mund të miratojë një mazhorant me 71 vota në ligj të tillë për të goditur një palë tjetër politike. Pra kishte disa arsye nga gjykata kushtetuese, sepse arsye politike. Janë arsye politike e dyfisht, për shkak se disa antarë mbase mund të ishin vetë në konflikt interesi, por të ligjë se mund të ishin objekti këtij ligji, dhe së dyti antarët e gjykatës kushtetuese janë emëruar nga partitë kryesore që kanë dominuar parlamentin. Sigurisht. Dhe ata ishin pak a shumë emërime politike, pavarësisht se në kushtetutë ata thonë që janë pavarur etj etj. Pra, kishte një lloj kompromisi që ky ligj dhe kishte një lloj interesi të gjitha palëve që ky ligj të rrëzojë dhe kështu ndodhi. Ligji që ka propozuar Sali Berisha është pak a shumë i njëjtë, vetëm se propozon që të miratohet jo me 71 vota, po me shumicë të cilësuar votash me 85 vota.